Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Pas shumë kërkimesh është gjetur në lumin Buna edhe trupi i fëmijës 3 vjeçar i familjes Arazi. Lajmi është konfirmuar nga drejtues të Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile. Trupi është gjetur në anën e malit në afërsi të fshatit Zues, disa kilometra larg trupit të vajzës që u gjet dje. Dy ditë më parë është gjetur trupi i vajzës 9-vjeçare Erigea. Së bashku me nënën Alma Arazi, ata dyshohen se janë vetë mbytur pas dhunës nga Ergys Arazi. Ky fundit është vënë në pranga i akuzuar si shkaktar për vetvrasjen e tyre. Ndërkohë po vazhdohet me kërkimet në ujrat e Bunës dhe të Drinit për gjetjen e trupit të nënës. Këshilli Evropian ka njoftuar se ja ka dhënë dritën e gjelbër projektit miliardësh për lehtësi të reformave për rritjen për Ballkanin Perëndimor, si instrument i ri për të mbështetur reformat e lidhura me Bashkimin Evropian dhe rritjen ekonomike në rajon. Ky plan mbulon periudhën nga viti 2024 deri në vitin 2027 dhe pritet të ofrojë deri në 2 miliardë euro grante dhe 4 miliardë euro kredi për vendet e Ballkanit. Këshilli ka për të ditur se për Kosovën dhe Serbin ka edhe para kushtet të tjera, ku përfshihet progresi në dialog dhe zbatimi marveshjeve të arritura në procesin e negociatave, përfshirë edhe marveshjet e kaluara për normalizimin e marrëdhënieve. Prezidentja Vjosa Osmani po qëndron në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nga atje, Osmani tha se roli i SBA-s ka qenë përcaktues për fatin e Kosovës, prandaj ajo është në ADN-n e suksesit të Kosovës. Prezidentja këtë e tha në ngjarjen kryesore me rastin e 20 vjetorit të korporatës së sfidave të mjevjeçarit në prag të samitit SBA Afrikë, ku po merr pjesë edhe ish presidenti George Bush si themeluesi i korporatës. MCC-ja po e vazhdon këtë trashëgimi duke ofruar mbështetje të çmueshme për zhvillimin ekonomik të qëndrueshëm të Kosovës, duke e bërë vendin tonë pjesë të pandashme të sukseseve, të cilat i përfaqëson SBA kudo në botë, ka shkruar presidentja. Emisari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajça ka njoftuar se ka pasur një takim produktiv me të dërguarin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Gabriel Escobar dhe se kanë diskutuar për tema të thella, duke shtuar se pret biseda të tjera për ta pasuruar qëndrimin atje. Dy emisarët së shpeti do të largohen nga detyrat e tyre aktuale. Lajçak pritet të vazhdojë detyrën e ambasadorit të Bashkimit Evropian në Zvicër, ndërsa Departamenti Amerikan i Shtetit ka njoftuar se për pak javë Escobar do të marrë detyrë të re. Derisa kanë mbetur edhe 10 ditë deri në përmbyllje të procesit të regjistrimit të popullsisë, Agjencia e Statistikave ka publikuar numrin e të regjistruarve. Sipas agjencisë, deri tash janë regjistruar mbi 1.200.000 qytetarë. Drejtuesit e Agjencisë së Statistikave thanë se regjistrimi po shkon sipas planit. Sipas tyre edhe komunitetet janë duke marrë pjesë në këtë proces. Në disa komuna në veri nga serbët ka ende hezitim, por një pjesë e tyre po regjistrohet. Deri më tani po e shini donat nga dita e djeshme, jenë regjistruar mbi 1.200.000 banor. Në gjitha komunat e Kosovës ka regjistrim. Gjitha komunitetet jenë duke marrë pjesë. Në disa komuna në veri, nga komunitetit sërb, ka ende një hezitim, por ka edhe një regjistrim në anën tjetër nga këtë komunitet në pjesën veriore. Nga komuniteti sërbë. Një pjesë e tyre janë duke regjistruar dhe besojmë këto ditë që kanë mbetën të regjistruan një pjesë që ka shprej gatishmëri për më regjistruar. Po e përsëris ka një hezitim atje nga komuniteti sërbë, po një pjesë është duke u regjistruar. Ministria Punëve të Brendshme ka nxjerrë vendimin që mundëson kalimin e patentave të shoferëve të lëshuara nga institucionat ilegale serbe në Kosovë në ato zyrtare të lëshuara nga institucionat e Republikës e Kosovës.
Me këtë, sipas Ministrisë së Punëve të Brendshme, mundësohet regjistrimi më i lehtë dhe praktik i automjeteve dhe se ky proces nuk kërkon përsëritje të dhënjes së provimit të patent shoferit, por vetëm aplikim, të cilin çdo qytetar duhet ta dorëzojë në qendrën për pajisje me dokumente. Vendimi hyn në fuqi me datën 9 maj dhe është valid deri në datën 9 gusht të këtij viti. E si mtutje me informacionet të tjera të ditës, Këshilli Kombëtar për Ekonomi dhe Investime ka bërë bashkë krer të shtetit, institucioneve e përfaqësues të bizneseve. Me këtë rast u theksua nevoja për bashkëpunim me sektorit privat dhe ati publik. Kryeministri Albin Kurti tha se Kosova është një ekonomi demokratike e qëndrueshme. Andaj, ai u ka bërë thirrje bizneseve më konkurruese e shoqatave të bizneseve që të vazhdojnë të forcojnë edhe më tej bashkëpunimin me qeverinë. Duke krijuar mundësi të vlefshme punësimi, ne përmirësojmë mirëqenien e qytetarëve tonë. Kjo nuk ka të bëjë vetëm me fitimet, ka të bëjë me njerëzit. U bëj thirrje bizneseve tona më konkurruese, shoqatave të biznesit dhe projekteve të financuara nga donatorët që të vazhdojnë e forcojnë edhe më tej bashkëpunimin me qeverinë e Republikës Kosovës. Së bashku ne mund zhvillojmë plane strategjike dhe operacionale që rrisin investimet e huaja direkte, eksportet dhe nxisin zhvillimin efektiv të biznesit. Javën e kaluar e inauguruam programin kompakt të korporatës së sfidës së mijëvjeçarit MCC, një projekt historik në të njëjtën kohë avangard në sektorin e energjisë në vlerë prej 236.7 milion euro. Prej tyre 202 milion dollar grant nga qeveria e Shtetit Bashkuar të Amerikës, kurse pjesa tjetër bashkëfinancim nga qeveria e Republikës Kosovës. Ky projekt do të bëjë Kosovën shtetin me kapacitetin më të madh të baterive për kokë banori në botë. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj ka kujtuar heroin e kombit Bahri Fazliu në përvjetorin e rënjes së tij. Haradinaj ka thënë se Bahriu ishte trim, guzimtar e i vendosur deri në vetmuhim, i cili 26 vjet më parë fitoi përjetësinë duke u bërë shembull për rinin shqiptare se si duhet atdheu dhe si sakrifikohet për ta. Do të flasim tani për Festivalin Evropian të Këngës Eurosong 2024. Sot në Malmo të Suedis nis nata e pare festivalit. Në këtë edicion, Shqipërinë përfaqëson këngëtarja Besa Kokdhima, e cila do të prezantohet me këngën Titan. Vetëm pak orë në ndajnë nga spektakli gjigandi Këngës Eurovision 2024, i cili mbledh artistët nga e gjithë Europa. Konkursi i këtij viti do të mbahet në Malmo të Suedis me dy gjysmëfinale në 7 dhe 9 maj. Artistët pjesëmarrës, siç e do tradita, kanë bërë dhe paradën e tyre në tapetin turkez. Shqipëria do të performojë natën e dytë të gjysmëfinales së Eurovision 2024, ku pas hedhjes së shortit është përcaktuar se do të jetë e 6-ta në radhë të njëjtën në 9 maj. Besa Kokdhima do të përfaqësojë Shqipërinë në Eurovision 2024 me këngën Titan. Përfaqësimi i Besës në këtë kompeticion ka marrë një vëmendje të veçantë. E kanë cilësuar si një performancë dinjitoze, Besën me një vokal shumë të mirë, me një mesazh shumë bukur që nga provat që janë realizuar deri më tash duket që gjithçka është perfekt. Për sa i përket votimit në Eurovision, Andri Xhahu tregon detajet. Votimi është shumë i rëndësishëm për arsye se nga gjysmëfinalja 10 finalistët vlerësohet pikërisht nga vota e publikut. Votohet në dy forma, njerëzit apo shqiptarët të cilët ndodhen në shtetet që janë në garë në natën e dytë gjysmëfinale mund votojnë me kodin 02 në numrat e telefonit vendosur në dispozicion nga shteti ku ata jetojnë, nga vendet pjesëmarrëse, ndërsa të gjithë shqiptarët që ndodhen kudo nëpër botë, tani është votimi Rest of the World, pra pjesa tjetër e botës ku mund votohet online 24 orë përpara çelët votimi i online-it në sc.vote, ku mund të votohet për Shqipërinë deri në 20 herë nga çdo vend i botës. Eurovision 2024 do të transmetohet drejt për drejt në Radio Televizionin Shqiptar. Vetëm 16 shtete do të zgjidhen nga dy gjysmëfinalet për të vijuar më pas në finalen e madhe që do të zhvillohet në 11 maj. Ushtria izraelite merr nën kontroll kalimin kryesor të Rafas nga Gaza në Egjipt.
Ushtria izraelite mori kontrollin e kalimit kufitar në Rafa mes Gazës dhe Egjiptit të martën, duke u futur në qytetin jugor të Gazës pas një nate sulmesh ajrore, ndërsa bisedohej për një marrëveshje armpushimi. Grupi militant palestinez Hamas tha të hënën vonë se ishte pajtuar për një propozim armpushimi 7 muaj pas luftës që ka shtyrë më shumë se 1 milion palestinez në jug të Gazës. Por Izraeli tha se kushtet nuk i përmbushin kërkesat e tyre dhe nisi operacionin ushtarak në Rafa. Tanket dhe aeroplanet izraelit goditën disa zona dhe shtëpi gjatë natës duke vrarë 20 palestinez dhe duke plagosur disa të tjerë, njoftuan zyrtarët shëndetësor palestinez. Okupimi izraelit i ka dënuar me vdekje banorët e Ripit pas mbylljes së pikës kufitare në Rafa, ka thënë Hisham Edvan, zëdhënës i autoritetit të kalimit kufitar të Gazës. Izraeli ka kërcënuar se do të nis një inkursion të madh në Rafa për të cilin thot se strehon mira luftëtar të Hamasit dhe potencialisht dhjetra pengje, pasi fitoria sipas Izraelit është e pamundur nëse nuk merret Rafa. Shtetet e Bashkuara i kanë bërë presion Izraelit që të mos nis një fushat ushtarake në Rafa përderisa nuk harton një plan humanitar për palestinezët që strehohen atje, të cilin Washingtoni thot se ende nuk e ka parë, por Izraeli tha se shumica dërmues se njerëzve ishin evakuar nga zona e operacioneve ushtarake. Palestinezët u udhëzuan nga mesazhet me tekst, telefonata dhe fletushkat për të zhvendosur në atë që ushtria izraelite e quajti një zonë të zgjeruar humanitare rreth 20 kilometra larg. Të ndruar shikues, ishte kjo të ra që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve, bashkë takohemi në edicionin e orës 13. Faleminderit për vëmendjen, mirëpafshim.